Qarku i korçës bën me dije burime zyrtare, rezulton të jeti pasër nga sëmundja e tuberkulozit e gjethi. Sëmundje kjo që si pas specialistëve prej kafshët, por nga ana tjetër është ngjitse edhe për njeriun. Burimi siguruar, thase shërbimi veterinar, deri tani ka kryer në teren në të gjithë qarku gjurmimin për të sëmundje në më shumë se 500 krer gjeth në juglindje të vendit dhe si pas specialistëve të fushës, pranë këtij shërbimi nuk ka rezultuar raste të infektimit të tyre. Zyrtarisht bëhet e ditur se ky infektim është shkaktari i kësaj sëmundje për kafshët dhe njerëzit, prej saj nëse nuk tregohet kujdesi i duhur. Sëmundjet infektive dhe parazitare prej vitesh nuk kanë prekur në mas gjethin apo edhe bagëtitë e imta në qarkun e korçës. Kjo si rezultat i shërbimit të vazhdueshëm veterinar të kryer nga ana e këtij shërbimi, duke bërë kështu që tufa e mbarështuar nga fermerët të jenë të pastra edhe për tufa që kullotin në gjendje të lirë, si dhe ato që janë në regjim stallore. Në qarkun e Korçës ka më shumë se 27.000 kokë gjethi, pjesa më e madhe tyre kullosin në gjendje të lirë.